أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلندريمة ذلابدريمة إتاقوين فتم الله عز وجل صلوات السلامة محمد صلى الله عليه وسلم Paqja dhe mëshira Allahut Azza wa Jall qom mbi të, familjen e tij, shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të nderuar xhamat, pas 3 javë pauzë pushim për shkak gjendjes së duke falendëruar Allahun Azza wa Jall për dhuntit e tij, u rikthyem prap në ligjëratat edhe në aktivitetet e xhamisë. Sot para namazit e xumas, me lejen e Zotit xhallahu ala, fillojmë një cikël të ri të ligjëratave dhe ky cikël ka të bëjë me një adhurim, ka të bëjë me një ibadet, i cili adhurim dhe ibadet pothuajse është zbehur, ndoshta edhe është harruar nga dikush prej muslimanëve. Është normale njëri me dasht vëllaun që e ka lind për një nanë e babe, është normale me dasht familjarin, mirë po me dasht dikon tjetër, jashtë farafisit, jashtë afërsisë së gjakut, miqësisë, edhe kështu me radhë, është diçka madhështore, për të cilën na ka obligu Allahu Azza wa Jall që ta duam njëri tjetrin. Për të arsye, vëllazëria në Islam është një nga ibadetet, nga adhurimet e cilat janë anashkaluar në mesin e muslimanëve. Gjë që paket ibadet nuk ka perspektivë, nuk ka rahatllëk, nuk ka respekt në mesin e shoqërisë islame. Andaj Allahu Azza wa Jall në ajetu kuranore, i dërguar e Allahut në hadithet porositë e tij na nxisin që të duhemi në mes vete me një dashuri të pastër dhe të qiltër. Sot nuk e kemi temën vlera e dashurisë vllazërore, por e kemi çështjen apo temën gjëra që e prishin këtë bukuri të vllazërisë islame, gjëra që e humbin këtë bukuri të vllazëllokut. Andaj fisnikërimi më i mirë, edhe sjellja më e mirë që na mundemi me pas me një tjetrin, na ka treguar se cila është ajo sjellje. Na ka treguar pejgamberi alayhis salam në hadithin që ka shënuar Imam Tirmidhiu në Sunenin e tij, dhe hadithi është i mirë, kur i tha i dërguar Allahu dy shokëve të tij, Abu Dharr dhe Muadh ibn Jabelit, ja dhani porosi të çmuar, ittaqillaha haythu ma kunt. Friksoj Allahut kudo që të jesh, wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Edhe pas çdo punë të keqe pasoje me të mirë, nga se puna e mirë është shlyt keqen. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Edhe me njerëz sillu me edukatë të lartë, me edukatë të mirë, me sjellje të mirë. Shikoni pejgamberi alayhis salam kur i tha këtyre dy burrave të mëdhej të ummetit, këtyre dy dovetxhive që bonën thirrje në rrugën e Allahut, këtyre u tha pas do punë të keqe bone një të mirë, duke dashur me ju tregu se nuk jeni njerëz të pagabushëm, mund të gaboni, nuk jeni perfekt, nuk jeni pa gjunohe. Andaj kur këtyre i tha pejgamberi Allahut, shoqërisë më të zgjedhur pas pejgamberëve të këtij rruzi toksor, ja boni me dije që mund të gaboni atër kur këta gabojnë që në shoqënia më e lartë pas pejgamberëve të Allahut, atër shka mbetet puna me neve. Edhe porosia e fundit, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Është vërtet që ju jeni thirrsa në Islam. Është vërtet që ju jeni të dalluar në shoqërinë tuaj, keni dije, keni respekt, keni pozitë, por këto gjëra juve duhet të ju shtyjnë të bëheni sa më të moralshëm, sa më të sjellshëm, edhe sa më modest me njerëzit. Ka shumë definime se çka është realisht shoqërimi fisnik dhe për detyra që ka shoku ndaj shokut të tij. Për shembull, njëri prej dietarëve, Ali ibn Haytham, njëri prej tyre, praktikë i kanë thënë, çfarë duhet apo çfarë ka obligim shoku ndaj shokut? Çka duhet me bëu shoku ndaj shokut? Ai tha, fshehja e bisedave që janë bërë në vetmi.
Pra biseda që janë bërë privatisht, që janë bërë në vetëmi, jo në mesin e njerëzve, jo në mesin e të tjerëve, këto biseda duhet që të varrosen që shtot populli. Ati e ki dëgju, aty varrose letjese sekret mes ti edhe ati. Nëse në vonë është çështje që duhet me umbaj sekret. Pra, obligimi i parë është kundrejt shokut, fshehja e bisedave. Obligimi i dytë, ka thënë ky dietar, solidariteti në vështirësi. Pra me angjit shokut dorën kur ai ka nevojë më së shumti për ty. E këtë kontekst po du me lidh me kohën që na jemi duke jetu në këto ditë, këto javë, këto muaj. Hallaka më e madhe që e ka kaplu këtë ruzu toksor në lidhje me këtë virus i cili është quajtur apo emëruar COVID-19. Normalisht na këtu në Lugin pothuajse kemi mbetë si jetima. Edhe përderisa është çështja në këtë formë dhe përderisa nuk kemi përkrahje nga ata që flasin të njëjtën gjuhë, si ne njëjtin kom e kanë si ne të njëjtën fe, atëherë normalisht që neve nuk na mbetet asgjë tjetër por që ti mbështetemi atij që çdo herë duhet më mbështet. Ti lutemi atij që nuk na lën kurrë neve vetë edhe kur jetima. Në këtë fazë, në këtë krizë, jo të gjithë njerëzit e kanë komoditetin financiar të njëjtë. Dikush e ka rrogën më të madhe, dikush e ka rrogën më të vogël. Dhe normalisht ekziston ende frika të njerëzit për të bërë kontrolla në spitalet qendrore apo shtetërore. Sa herë me vend këto gjëra na nuk e kemi këtë temë. Mirë po, shumë prej tyre dëshirojnë që të kurohen, të marrin sebepet në çështje private. Dhe normalisht për të kuruar 3 javë apo edhe më shumë privat doon zomen se një gjë e tillë kushton shtret. Dhe jo të gjithë njerëzit kanë mundësi me i përballu këtë çështje. Andaj nga edukata vllazërore, nga bujaria e lartë është që njeriu të interesohet për të smurin, edhe të pyes për gjendjen e tij shëndetësore, edhe të pyes për gjendjen e tij financiare, nëse ai kurohet privatisht, ai ka punë mirë apo jo. Për të arsye, ky dietar ka thënë, prej e obligimeve vllazërore është bisedat sekrete, të fshehta që janë bërë në mesin e tyre të varrosen. E dyta është solidariteti në vështirësi. Nga se kur njerëzit i kanë kushtet, kanë komoditet, hajnë, pinë, kanë shëndet, buzëqeshin, thrasin telefon, dërgojnë mesazhe, mirë po shoqëria reale edhe vërtet vrehet atëherë kur njeriu sprovohet, atëherë shihen burrat e vërtet, atëherë vrehet dhe shihet shoku i vështirë. Pra sprova dhe smundja qet mpah, pra shokun real, edhe shokun i cili ka qenë kohor dhe shokun i Terezia, Allah na ruaj. Edhe e treta ka thënë ky dietar është me ja fal gabimet vllaut tonë. Qoftë shikimin eventual të keq, qoftë nga njëherë eskalimin e situatës, qoftë fjalë jo të hishme edhe kështu me radhë. Pra shoku shokut ja bën këto 3 gjëra. Biseda që i bën me të që janë familjare, sekrete, mbesin aty, vorrosen. E dyta është solidariteti në vështirësi, edhe e treta kanë thënë ky dietar, pra është që me ja fal gabimet, nga se kukush prej neve nuk është i pagabushëm. Për të arsye ka thënë dietari i nderuar, i cili ka jetuar në kohën e Imam Abu Hanifës rahimahullah, Fudail ibn Iyad, pra ka thënë men talaba akhan bila aib sara bila akh. Kush lyp, kush kërkon vëlla pa tmeta, shok pa gabime, shok pa tmeta, ai ka me met fikalli vet. Nëse mendon ai që kërkon gru pa gabime, burr ose edhe shok, pra i tilli Allah na ruaj ka me met vet, se çdo ditë që na kemi raporte me një tjetrin, soçare pa buni gabim, qoftë në sjellje, qoftë edhe në fjalë, nga se pejgamberi sam i aboni me dije shokëve të tij, gjenatës së ardh, që ku të gaboni, bëni një punë të mirë, nga se puna e mire shlyejnë gabimin. Dikush tjetër pi dietarëve është pyetur cili shok është ma fisnik, ma besnik. Ai ka thënë, ai që kur ta afrohet dhuron. Pra, kur rri me tyje, të lavdron, të këshillon, të udhëzon për të mirë. Thotë e dyta, kur largohet prej teje, kur nuk është prezent me ty, kur ti si e prezent në mezhlise, ai të lavdron, fol fjalë të mira për ty, filani është bamirës edhe kështu. E treta, nëse i bëhet padrejti, ai ta fal.
Pra nëse eventualisht bën një gabim ndaj tij, ai nuk heziton edhe ta fal. Për shembull, çush ka ndodhur në kohën e pejgamberit alayhis salatu wasalam me Ebu Dharrin dhe Bilal Habeshiun. Na nuk e kemi në dorë që Zoti me të falë ty të barë, zi, të kush, të pend. Ke këto punë në dorë Zotit, Allah i s'na vet neve apo do më kon shqiptar apo do më kon. Apo do më kon i bardha i zi, këto se kemi në dorë na. Andaj kur kush nuk guxon me shfaq racizëm, kur kush nuk guxon me fajsu kur kem pse ti i zi, pse ti i bardh. Edhe Abu Dharri njëri si na, edhe pse më i mirë se na, edhe pse Allahu ka zbrit ajet për ta, mirë po një ditë për ditëve i shtyti llafët me muezinin e pejgamberit asam Bilal Habeshiun. Bilali i zi. Edhe i shtytën llafët edhe i dul një fjalë e pahishme Abu Dharri. Çka i tha? I tha o bir i nonës zez. Që nona zez djali i zi, s'dali kaft ose i bardh. Edhe u prek Bilal edhe po qan. Edhe pejgamberi alayhis salatu wasalam namazin tjetër edhe gjeti Bilalin në xhami tu kajt. I tha ja Bilal, çka puna me tyje? Pse po qan? Tha ja Rasulullah, e patëm një mos marrveshje me fjalë me Abu Dharrin, thot i dul një fjalë pa dashje, e mujti shejtani. Edhe thot, ma lëshoj një fjalë që më lëndojnë zemër. Ka njerë fjala është ma aronë se sa plumi. Se plumi tam shonë të raton, ama fjala rrin krye, fjala rrin zemër. Andaj kujdes çka po flet me njerëzit. Edhe Bilali po qanë. Edhe pejgamberi sa me thiri Abu Dharrin i tha, Abu Dharr, a ki bo këto? Tha ja Rasulullah, po ndodhi ishte e çastit. Atëherë tha pejgamberi sa kërkoj falje. Abu Dharri e ndoi ftyrën tokë. Edhe i tha, o Bilal, shkele këtë ftyrë, dhe e ka ndu, s'ka pas ata në xhami, kësi të pia komode, kësi xhami e të bukur, dhe u konë, me qërpiq, i tha Abu Dharri e ndoi kokën në tokë, dhe, i tha, shkele këtë ftyrë, e cila ka marrë guxim me ofendu një krijes të Allahut, për diçka që Allahu vendos vetë, shkele këtë ftyrë, se kjo ftyrë se me i tonë më kone e bardhë. Kush pi thot? Abu Dharri. Çka i tha Bilal? Mu pasko na e kish mi shkel, po ma ki Allah në rojë pëse ne ka ofendu. Bilal tha, e roki për dora, ço u tha vllavi jem, se une nuk e shkeli ftyrën e vllavit tem për një fjalë. Se shkeli se uli pozitën e vllavut tem ka njerëzve, vetë se me ka thonë një fjalë. Çfarë fjalë ka thonë? Biri nonës zez. Nuk është kjo e lehtë. Mirë po Bilali e përdori dhe tregoi që vllahut ja fal gabimin. Për atë arsye thot, nëse ai i bën padrejti rastisht, kur nuk është me qëllim, se kanë ndodhur raste spontanisht. Por kur është me qëllim ajo çetër meselë është, kur është pa qëllim, pra ja fal edhe te kalon. Thot kur ngushtohet në borxh, ai ose ja shtym borxhin ose ja fal borxhin. Vllahut vet. Thot ai që fiton shok të tillë ka shpëtuar këtë botë edhe botën tjetër, edhe ka me qenë njëri i lumtur dhe i suksesshëm në dy botrat. Ku me gjithë kësi shoku sot, që i ka të gjitha këto cilësit. Normalisht nuk është e lehtë, por nëse rastisht dikush për neve e gjenë, mos ta liçon nga duart e tij. Mirë po, këtë ibadet, vllazërinë në islam, këtë bukuri islame, që Allahu na ka dhuru neve si musliman, ka gjëra që e prishin bukurinë e saj. Ka gjëra që këtë bukuri e shumtojnë edhe e largojnë nga mesi njerëzve. Andaj jo gjithkush e ka këtë luks me pas një vëlla të vetën në islam që nderon e respekton. Na tham fillim të ligjëratës, është normale me dash vëllaun që e ke prej nane, prej babe. Është normale me i dash njerëz që i ke të afërm nga gjaku, edhe kështu me radhë, nga farefisi, nga mitësia, por është diçka madhështore me dash dikën që me to nuk lidh asgjë tjetër pas imanit i besimit. Për të arsye, Allahu ka thonë innamal mu'minuna ikhwa, besimtarët imanlit në emër të imanit i besimit janë vëllezër, kush do qofshin ata, çfarë do nacionaliteti qofshin ata, për shkak këtij imanit i besimit, ata janë vëllezër. Mirë po ka gjëra që e prishin këtë vëllazëri, ka gjëra që e humbin hijeshin dhe bukurinë e kësaj vëllazërie. Dietarët kanë thënë çështje dhe gjëra që e prishin vëllazërinë në islam. E para prej tyre është lakmia për dunjë, edhe lakmia për ato që e posedon vllahu tjetër. Dikush mundet me thonë, si ka mundësi kjo çështje
me prish vllaznillakun. Pra, qoftë ajo nga afërsia e gjokut, qoftë prej nane babe, qoftë prej miqësie, por edhe më larg për shkak imanit besimit. Pra, lakmia me pas ato çka ka vllavi jot. Lakmia me pas ato çka posedon ai, shpeshher bëhet shkak dhe sebeb që ti me u prish me vllahun tond, kush do qoftë ai vllah, gjakut, farafisit apo edhe më larg. Pse? Për shkak se me kalimin e kohës, nëse ti ke dashni se ki për Allah dhe ky element futet në mesin e këtyre njerëzve, atëherë kjo dashni fillon me urrënu, fillon me hu bukurinë e saj, edhe ka njëherë fillon edhe prishet krejt, sa që mu qu kejt toka me i bashku, s'kan mundësi me i bashku. Për shkak se kjo dashuri është e shejt, përmes kësaj dashurie njeriu fiton sevape, e adhuron Zotin e vet, se po e don diken pa interes, po e don dikon për Allahun Azza wa Jall. Për dashu e tregu se dit dietar, pas përfundimit të ligjëratës së tij, dëgjon se po varroset apo është një rast vdekje. Edhe i merr talebet e vet edhe po shkon tek rasti i vdekjes xhenazia. Edhe varrosin të vdekurin mirë, po duke shku udhës e shohin një skenë interesante. Dhe mësuesi i mirë, hoxha i mirë, prej çdo rasti munduhet me nxjerr mësim në nxënësvet vet. Edhe duke shku rrugës, Zoti ju nderoft, i pa një tub, ishin tubuar disa qenë, Allah ju nderoft. Edhe ishin konë duke lozur, duke lujt. Kur përfundon varrimin, dikush për njerëzve kalon aty pari edhe e hedh një coftinë, Allah ju nderoft. Kur kthehen prej varrimit, me shku me vazhdu mësimin në xhami, dersin ligjëratën, po i dëgjojnë disa ulurima, edhe po dëgjojnë kacafytje të qenëve. Edhe kur i panu çuditën, çka u bë? A janë këta të njëjtit apo çka u ndryshu? E shikojnë të njëjtit, numri i njëjtit qenëve. Edhe kështu më radhë. Edhe çuditën nxënësat dhe i thonë mësuesit vet, "Sa interesant. Në fillim kur shkum varrim, këta kanë shumë qetë, lozën edhe kështu më radhë. Kur u kthyem, dikush ka qitë softinë edhe këta, po dojnë me çky njëri tjetrin, po dojnë me hongur njëri tjetrin, cili më marr copën më të madhe." Edhe ky dietar nxjerr në mësim dhe thotë, "Kështu është puna e dunjas. Kështu është puna e vllaznive interesgji." Thotë, sa s'ka interes, pra ka komoditet, ka thjeshtësi, ka dashuri. Kur vjen copa e madhe, aty dalin burrët. Aty shihet kush e ka pas këtë dashuri për një me, edhe aty shihet kush po e ndron pra sistemin e jetës vetë që e ka pas që 30 vjet për një natë për shkak të copës madhe, kalon keq që të shka Allah në rrugë. Kush e bën këto? Ai i cili s'ka personitet, ai i cili s'ka fe stabile, ai i cili për një interes, për një copë të vogël është në gjendje me ndru keq sistemin që e ka pas 40 vjeçar Allah në rrugë. Andaj burri i mirë shife ditë vështira. Burri i mirë e duron varfrin, edhe nuk shkon anena dhe knena. Për të arsye, ky dietar i tha, derisa lakmia nuk futet mesin e familjes, mesin e vëllezërve prej gjakut, farafisit, po edhe më gjerë më larg, pra kjo dashuri mbetet për Allah. Në atë moment që futet lakmia për dunja, Allah i na rujt, aty pastaj shifet se kush për një me e ka dasht, edhe kush e ka dasht për interes. Për të arsye lakmia për dunja është provë madhe, për shkak se provon pastaj xhelozi. Andaj shkaku kryesor që i prish familjet, i prish pra vëllezërit nga gjaku, vëllezërit nga çumshti, vëllezërit nga afërsia, farefisi, miqësia edhe më larg, është lakmia për dunjë, edhe lakmia që ai e ka tjetrin. Nuk është në dorën tonë me i pas gjitha fëmijët e dunjës. Allahu dikujt i jep pasuri, dikujt pak më pak. Allahu dikujt i jep lumturi në familje, dikujt pak më pak. Mirë po, kur rrim bashkë edhe shohmi jetën e dikujt, pastaj lakmojmë më konë si ai. Nuk është keq me lakmu, duhet me punu. Mirë po jo kjo lakmi me na shtin neve me i bo ati kurtha, edhe me na shtin neve që me xhelozu personin në fjalë, qoftë vajza vajzën apo qoftë edhe burri burrin. Për të arsye kanë thënë dietarët që lakmia pra për dunjë është shkaku kryesor që e prish edhe e zbe dashurinë mes dy vëllezërve. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë meselë, nga se nuk ka punë që se ka sqaruar Allahu dhe i dërguari i tij. Për të arsye ka thënë Zoti, ma farratna fil kitabi min shay. Në Kur'an, edhe në këtë fe ka thënë Allahu nuk kemi lënë asgjë pa sqaruar detaje, edhe pa ja sqaruar ummetit pejgamberit alayhi salatu wasalam se çka ka dashur Allahu me këtë Kur'an dhe pejgamberi sa me fjalët e tij. I dërguari Allahu na ka dhënë një formulë e cila është madhështore, formulë e cila
na bën neve që me na dash neve Allahu edhe me na dash neve njerëzit. Pejgamberi alayhis salam në hadithin që e ka shënuar Ibn Majah në sunenin e tij dhe hadithi është i mirë, i dërguar Allahu tha, formule art, formule që na meriton në ushkru me ngjyra të arit edhe me u vendos në çdo shtëpi. Tha pejgamberi sallam, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fiha fima 'inda an-nas yuhibbaka an-nas. Allahu akbar. Shkurt e shqip. Tha pejgamberi sallam, bonu zahid në dunja. Mos lakmo shumë pas dunjas. Mos bëu sebeb dunjaja më ja kthy namazit shpindën, më ja kthy xhamis shpindën, më ja kthy fes shpindën. Mos bëu dunjaja sebeb e ki garant që Allahu ka me dash tyje. Allahu akbar. Shkurt, çka më bëu më ndos Zoti mua? Mos më udhon shumë pas dunjas. Çka i bën kjo marrshqip? I bën marrshqip që puno, bën sa dush pasuri. Mirë, po kjo punë dhe pasuri mos largohet tyje pi fejës Zotit. Çështu është shkurt e shqip. Fejas nuk ta ndalon mos me punu, nuk ta ndalon mos me pasuru, por nuk gëzon kjo pasuri dhe kjo punë me lon anash fen. Kjo është me do Zoti. Izhad fi dunya yuhibbaka an-nas. Bonu njëri modest. Mos u jep shumë mas dunjas, ka me dash Allahu azza wa jall. E dyta, raporti me krijesat, wazhad fima inda an-nas yuhibbaka an-nas. Edhe mos lakmo në ato çka ka njerëzit, mos i kshir xhepat e njerëzve. Nëse vepron kështu kemi fituar edhe dashurinë e njerëzve. Edhe Allahu po don, edhe poshtë krijesat e Allahut kanë me dash tyje. Shoqëro me filanin, shoqëro me alanin, mirë po mos e kalo ditën natën. Del në kafe me dikont, valla filanit Allah i ka dhënë kështu, mos më dha. Vjen te shtëpia, njëjtet muhabet e grujës. Vjen te shtëpia fëmijëve. Edhe ata i shti mu morë me se në palidhje. Pra, bono njëri që me dasht Allahu edhe me dasht njerëzit. Thuj elhamdulillah Allahu sa më ka dhonë, ka që jom i knashu. Ati i ka dhonë, që kështu e ka saktu Zoti, sa i ka punu, e ka meritu këto. Përdesa nuk vazhdojmë në kështu, nuk kemi mundësi me erujt këtë bukuri islame. Ajo bukuri islame dhe ibadet quhet vllazëria në islam. Dhe kjo vllazëri në islam e ka koston e madhe. Shuma dhe çmimi i saj është shumë i madh, që dytën e gjykimit thrat 20, që thot dikush që thrat Allahu, dikush thot një melajke, edhe thot ku janë ata që janë dasht vetëm për hir timin, pa asnjë interes të dunjas, ti fus në hijen teme në atë ditë që dilli është shumë i madh, hije që nuk ka hije pos Allahut azza wa jall. Elusme Allahu subhanahu wa taala që Allahu na mundsoj me dasht njëri tjetrin, pra pa fije të interesi, na mundsoj me kuptu se as kush prej neve nuk është i pagabushëm. Elus Allahun që vllazërinë që kemi nga baba nana na ruaj dhe të na shtoj dashurinë, por e vllazërinë që kemi më të largët na ruaj dhe të na largoj çdo gjë që e prish këtë vllazëri edhe e cenon pranimin dhe bukurinë e saj. Zoti i mëshirë, walhamdulillahi rabbil alamin.